5 dhjetori ishte data historike që shënoi 107 vjetorin e themelimit të postës shqiptare nga qeveria e Ismail Qemalit në qytetin e Vlorës. Shpallja e pavarësisë më 28 nëndor të vitit 1912 shënoi një kthes madhore në historinë e kombit ton. Për rëndësinë specifike që kishte posta shqiptare, qeveria e parë kombëtare e Ismail Qemalit pas themelimit të Ministrisë së Mbrojtjes, në të njëjtën datë ngriti një ministri të veçantë të telegrafeve, më datë 5 dhjetor të vitit 1912, ministër i cili u caktua personaliteti historik Lev Nosi. Posta shqiptare erdhi duke u konsoliduar ndër vite si një shërbim kapilar i shtetit në lidhje me klientin. Vitet e fundit, shërbimi postar është përballur me sfida të reja që ka sjell koha dhe zhvillimi i teknologjive. Pas vitit 2006, shërbimi postar synoi rritjen e shërbimeve dhe sinkronizimin e tyre në të gjithë shërbimin postar europian dhe atë botëror, për të mbijetuar sfidave të një pasnjëshme që sillte tregu i teknologjive elektronike. Këto synime të shërbimit postar shqiptar për të ardhmen ishin të qarta dhe kuptim plote, drejt integrimit europian të postës shqiptare, mbështetur në teknologjitë e reja për të qenë së më afër klientëve me çmime konkuruese në tregun e çmimeve. Krahas kësaj rritje të gamës së shërbimeve në shërbim të klientit, krahas kualifikimit të punonjësve, u bë që nga 5 milion objekte postare që administronte posta nëpërmjet rritjes së numrit të shërbimeve dhe besimit të klientëve, mbi 20 milion objekte. Nëse në 7 korrik të vitit 1913 u paraqit kërkesa zyrtare për t'u antarësuar në shërbimin postar universal dhe bashkimin ndërkombëtar të telekomunikacioneve, antarësimi i cili u bë i mundur në vitin 1922, posta shqiptare në Kongresin Botëror të Postave që u mbajt në Katar në shtator të vitit 2012, arriti që të renditet ndër 6 postat më të mira të botës, kjo në prezencë të 139 postave të gjithë botës. Sot, posta shqiptare feston 107 vjetorin e krijimit të saj, ndonse e gjithë vëmendja e opinionit publik është përqendruar këto ditë tek tërmeti i 26 nëndorit, televizioni Adrianet uron postën shqiptare.